Muaji korrik nisi me javën arkitektonike të Prishtinës, një nga aktivitetet e ralla të kësaj fushë që mbahet çdo vit në Prishtinë. Organizatorët kanë paraparë që në ditën e parë të këtij aktiviteti të sjellin para studentëve të arkitekturës emra të njohur botëror të kësaj fushë. Në mesin e tyre dhe kosovarin Arëbnor Murati, një arkitekt që ka pasur suksese të jashtëzakonshme në Lugano të Zvicrës, i cili deri më tash ka arritur të ndërtojë objekte ndërtesa të rëndësishme në Evropë, theksoi organizatori Bekim Ramgu. Qëllimi kryesor është që më dhon mundësi studentëve të arkitekturës dhe arkitektëve të ri me pas qasin ligjëratat disa nga arkitekta më të famshëm botënor. Jo është ligjërata, po më pas punëtori, më pas në më kanë shoqë filma, më pas intervenime, kështu të merat. Në ona tjetër e idesë është për shembull. Në ligjëratën e tij kosovari me famë botërore Arëbnor Murati shtjellon mënyrën e zhvillimit të idesë për arkitekturë. A i theksoj se në arkitektur nuk duhet punuar në bazë të emocioneve, sepse emocionet në ndërrojnë, por jo dhe ndërtesat. Kjo javë që po organizohet është një javë shumë rëndësi, shpesoj që duhet bëhet edhe në vitet e arshme, sepse e nxit të më thonë që të krijohet një lloj kritike të intelektit në arkitektur. Të më thonë, si qytetarët e rëndomt, normal, ashtu dhe si të gjithë arkitektet participojnë për mi dhanë mendimet e tyre në me një distancë, do më thonë, kritike, ndaj një teme, qoftoj arkitektur, urbanizm, apo ekologji, apo arkitektur sociale e tjera. Arkitekti kosovar Arëbnor Murati ka studuar për arkitektur në Politeknikun Fedarl të Zürichut, si dhe në Akademinë e Arkitekturës në Mendrisio. Në vitin 2009 ai hapi studion në Morkote. Në vitin 2011, Arëbnor Murati, vetëm 29 vjeçar, fitoi vendin e parë në mes të 125 studiove konkurruese në konkursin prestigjioz internacional për realizimin e kampusit universitar të Luganos.